Për shembull, ti direkt pret kokën. Unë ty? Po. Apo të gjithëve? Mu sidomos. Kush kështu? Kjo mu. Vaj, so budallike. E gamoni e di. Je i farë Tiranë, edhe ti me theksin tënd. Po jo mos. Po mos se je mërditor prej ardhje, po ti ke lindur në Tiranë. Po, Gamori. Gamor. Gamori edhe. Fantastik është. Shyqyr që takova i shok si puna jote. Po ju kënej ziheni, kënej shaheni, Jo, kënej ashtu pajtoheni. fratello, jam total tjetër për tjetër, e di. Jo, se shpuna për të zonë. Diçka do të, se edhe kjo punë, Ky është shumë i zgjuar, e? Ky- Mos e shif kështu që bëjmë shaka ne e tallna. Mali për shembull që tha. Mali Ti për- foli i sens sot me Kristin. Më rregull që Mali. Mali tha prapa aty. Thash të bëj një pyetje, se je tha s'po të marrin vesh, a me kë je, a me këtë atë. Ti vetë personalisht, a shef ndonjë gjë lojë të fortë midis Mirit, Selinës, Kristit, to që mahan, katër që me ziu japin. Selinës, A apo kupton? Stelinës. Jo, A kupton sa keq jam Selin, okay. pozicionues për momentin, jam pozicionuar të katër preferumit kundra një të riut. Që automatikisht më bëjnë të preferum kur të vinë votat prapë. Ti mendon që Bërkena e ke kundër? Po s'bot Po nuk llaf diskutohet. për lojë. Po pra po. S'do me ma pas sytë e Dhe ballit për lojë. dhe po ta them ja ku është vajza këtu. Ti kur i thu pronar tjetrit, se ta thash edhe një herë. Pronar në lojë marr Po borë, se thuje kjo e pra kupton pronar shumë mirë. në lojë, vlla, se të E kam mysin. Thanë mër vlla. Jo, jo, s'ke thon. Ua. Luni çik me terma ti më Po thua. pra, ja. Ja, shi sa Ti dyshues. pa është. pam. Ti jo unë. Luni çik me terma. Pronar në lojë apo pronar? Që luni Pronar çik me në lojë, terma pra. ti. Po thuje pra, pronar në lojë. Po ku jena këtu? A jena në lojë? Ja, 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 pronar ndryshe Ua, dhe ju lat lojë. namër, Po mirë se vlla. ti ke sjell gjëra Po e dhe kam nga jashtë thanë, tash, po e ku kam merret thanë. vesh për çfarë e ke Kam fjalën. 72 orë s'përdor ma. E, Vetëm këtij ja kam. 72 orëshin e fundit. Vetëm këtij ja kam informacion, s'do ja lëshoj derisa të më bindet. E kam pranoj, e pranoj. Të pas ka ndorë tani. Po pse po rri kështu? Të pas ka Po ndorë. pse po rri kështu? Tani, di Ja çfarë kam thënë informacioni që të është apo parë. jo? Po tani jam i bindur e din. Kur ti përmend vetëm lokacionin. Me Lokacioni lokacion? Manchester. Me lokacionin e ke të gjitha. E kur ke knu atje. Kështu që më rri urë tani, kaq po të them. Deri atje ke shkuar tan me këtu? Se është puna është, i bën Manchester, kam qenë kështu disa herë, më. Më vërtet? Por zotin po. Birmingham, Nottingham, Tani mos u.